ka ndonë një gjithë tashmë gjatë tyre kohëve me këto, këto veprime dhe këto lëvizje që kë bën Krye Ministri Rama indimuar natyrshëm nga dy deputet të partijës demokratike të blerë dhe tashmë dhe të vërdetuar mm -hmm. 4 si prisht, edhe kytetari më i pangazhuar edhe kytetari më i pa informuar, edhe kytetari që nuk do t'ja di të meret me politikë fare, sot po të dalës e të pjesës e të marësh intervist njërës të zakonshëm, të thonë që këti vëndi po i bet një padrejtësi shumë e madhe. Të thonë që partiz demokratike po i bet një padrejtësi dhe i janë kundërvënë në mënyrë të pa likshme, me mënyra nga më të pa për ta eliminuar, po partia demokratike nuk është sa liberisha, partia demokratike nuk janë 4-5 deputet, 10 apo 20. Partia Demokratike është një aset kontar. Partia Demokratike është partia me madhe opozitës. Partia Demokratike është ajo parti që uh, soli lirin në këtë vënd, që soli fjallin e lirë, soli pluralizmin. Partia Demokratike është ajo që ka qeverisur uh, për vitet të tëra këtë vënd dhe në qeverisin e saj për hirësë vërtetës se kemi thënë shpesh herë dhe mos të bemi të mërzitë shëmë për këtë tarët, i uh, kanë qenë arritjet më të mëdha uh, të këti vëndi në, në drejtimin e partijës demokratike dhe të vinë në këtë stad tashmë të kryojnë këto kushte në mënyrë të hapur, në mënyrë të pa imaginushme, të patrushme, levizje nga më të ndryshme, të veprime të palishme, sulme ndaj partijës demokratike për të eliminuar atë, kjo është vërtet për shume habitshme, por që do të marë përgjigjen e duhur nga qytetarët.